Shikon foton e saj live e kishim komshi atë djalin. Edhe një farë kohe rrinte e mbyllur në dhomë ajo. Fjeti një natë në zyrë, tha, edhe nuk e di ku ka ikur. Vetëm të më gjetë çupa. Vetëm ta dëgjoj zërin, që jam mirë të më thotë. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të klikoni poshtë tek fotoja ime dhe të abonoheni. Sot me live-in tim ne do të shkojmë në Greqi, konkretisht do të jemi në Janinë, do të hap dritaren për një 54 vjeçare nga Korça me emrin Eriketa Daut. e cila ditën e sotme do rrëfejë historinë e të bijës së saj, konkretisht Marieta Daut, 27 vjeçare, e cila pas disa fotove që janë publikuar nëpër rrjete sociale, e ka bërë këtë të re të kalojë në depresion dhe të largohet nga shtëpia. Por çfarë ka ndodhur do të jetë nëna e saj që ditën e sotme do na i rrëfejë. Kështu që hap dritaren dhe e ftoj 54 vjeçaren. Përshëndetje Eriketa nga Tirana. Mirë je? Mirë si je ti? Po ç'mirë zejta të jem unë, pa më thuaj. Po pse ça ka ndodhur me ty? Dëgjo tashi. Para se të vija në Greqi. Po. Vajzën e kisha në Shqipëri. Jo, e kisha në Gjermani vajzën. Punonte. Edhe shikon foton e saj live, domethënë nuk e di si kishin bërë këta djema, më kuptove? Oh. Ne, esh, ajo, unë isha në Greqi, çupa ishte në Korçë me burrin. Sa vjeç është vajza? Ishte kthy për Ishte kthy për tre natën me autobus. Vajza jetonte në Korçë me burrin, sa vjeç është vajza? Punonte në Gjermani. Po, punonte në Gjermani. Dhe shikon fotot nga Facebooku e kishin marrë dhe i kishin hedhur në Instagram, a ku di unë se ku i kishin hedhur, i kishte pa live, unë nuk dinja gjë. Fotot e vajzës tënde? Po. Lajmëroi në polici, pa dijeninë time. Unë isha në Greqi. Po, e qartë. Hmm. Dhe më thot burri, kështu kështu thot. Nise për të natën, pagova taksin dhe ika për në Korçë. Atë ditë të vjen policia, na merr atje dhe e mbylla çështjen nuk desha konflikte, me, e kishim komshi atë djalin. Pra, komshia kishte marrë fotot e vajzës tënde dhe i kishte publikuar në internet? Po. Por pse e kishte bërë këtë gjë? Nuk e di tash, ai thot nuk unë nuk e njeh vajzën tënde, se ajo jeton jashtë shtetit dhe vajza ime nuk e njihte. A ka qenë ai, a ka qenë ditën, e mbylla këtë çështje. E mora vajzën këteja. Po, e more në Greqi. E mora në Greqi. Tha, po unë nuk mbaj dot plaka, tha, se jam lidhur me një zyrë pune. E dashur Eriketa, përpara se të më tregosh që çfarë ka ndodhur më pas me vajzën, ndalemi pak te denoncimi i fotove se qenka goxha i rëndë. Vajza jote sa vjeç është? 27. 27 vjeç, është e martuar si quhet? Jo, jo, vajzë. A, është beqare? Beqare. Si quhet? Marilda Daut. Por Marilda jetonte e vetëm në Korçë, në kur ike ti në Greqi? Jo, jetonte në Gjermani në fillim. Vetëm? Domethënë punonte, me tremujorsh. A, e kuptova, ajo me tremujorsh punonte në Gjermani, kurse ti me burrin ishe në Greqi. Burri, burri është në Shqipëri, unë punoja këtu, me tremujorsh edhe unë. Ishit shpërndarë, ti në Greqi, vajza në Gjermani? Ishit shpërndarë, të fëmijët janë shpërndarë. E, emigracioni e ka këtë që shpërndan familjen. Por, në momentin që ajo kuptoi që fotot ishin publikuar në internet, çfarë kohe ka ndodhur? Para sa kohësh? Nuk e di, s'më, nuk më dha shpjegime. Jo, sa kohë po bën që fotot janë hedhur në internet? Sa muaj? Mm, ta më thënë, jo këtu, muajin e parë, shtatorin. Në shtator ka ndodhur ngjarja. Po. Por në momentin që ti e takove vajzën, çfarë tha ajo vetë, çfarë dyshonte? Ajo ka kaluar në depresion. O, sa keq. Dhe unë nga që mos vitin akoma që ishte mbyllur në dhomë, vete në Korçë, më kuptove? Po. Dhe policia nuk na mbeti asgjë për bazë dhe unë thash, hajde me mbyllë se nuk dua konflikte në komshi, jam një, një grua që nuk dua konflikte nëpërmjet komshive. Më kuptove? E qartë, të kuptoj, por ato foto ishin foto nudo, lakuriqe apo foto normale? Siç më tha vajza, nuk e kisha unë, domethënë, kisha parë, unë i thash, ke prova se më tha policia. Ke prova, më tha mua? Ajo s'më tregonte gjë. Ju fotot vetë nuk i keni parë. Ju fotot vetë nuk i keni parë. Jo, vetë nuk i kam parë. E kuptova. Ndërkohë që kjo çështje u mbyll e fotove dhe vajza kaloi në depresion, po më tregon. Po. Mbylleshe në dhomë, nuk hante, nuk u ashtu, po t'i vinja unë të kam astmë, kalonte burri në korridor, të kam astmë se ishte, nuk e di. E mora këtë, që domethënë të kalonte nga ajo fazë. Një mendje më vajti domethënë të merrja një psikologe, po ajo nuk donte psikologe. Jo, në fakt, me gjendjen që ti po më tregon, ajo ka pasur nevojë për një psikologe. Kështu më thanë dhe kom, ja dy komshia atje, edhe vetë logjika ime, thashë të merr një psikologe. E dashur Eriketa, vajza nuk donte psikologe, e qartë, sepse gjendja e saj ishte e rënduar, por vetë vajza të tregoi diçka kur ti fole? Nuk fare s'më tregoi, nuk hapet ajo, është një, të kam dy vajza. Janë të dyja vajza, kjo e vogla më hapet për çdo gjë. Po. Më kuptove? Kurse kjo e madhja ishte një çikë e thellë, mbajte në, e mbante e llafet në vete. E qartë, ti e more me vete në Greqi dhe çfarë ndodhi? E mora në Greqi. Në punën ku isha unë, më përpara, ish puna atij se dinte shqip, kjo nuk dinte shqip, dinte vetëm anglisht, italisht, gjuhët. Po. Më kupton? Dhe ish puna në atë vendin atje. Ndenji dy javë iku, ndroi punë tjetër. Që andej pastaj më marr zyrën, unë s'kam marrë haber nga vajza i thashë unë. Vajza jote më tha zyra, ka ikur dhe më thanë tha që do iki tha në Gjermani. Tash unë nuk e di ku ka ikur. Me, ajo nuk dinte rrugët, më kuptove? Ti ke humbur kontaktet me vajzën tani? Me vajzën kam humbur. Dhe sa ditë po bën që ke humbur kontaktet me vajzën? Po nja 10 ditë. Jo, më shumë, dy javë. Dy javë, që vajza ka ikur nga vendi i punës. Ka ikur. Por në çfarë qyteti të Greqisë jetoni ju? Në Janinë. E, jeni në Janinë. Po. Por në momentin që vajzën e dërgove në një vend pune, në çfarë vendi pune e dërgove në Janinë? E dërgova zyra e punës. E qartë, ti kërkove ndihmë te zyra e punës që vajza të gjente një punë. Dhe më tha Ardi fjeti një natë në zyrë, tha, se kemi hotel aty që flemë ne gratë. Po. Edhe të nesërmen në mëngjes më kishte thënë atij që unë nuk dua punë, do iki kishte thënë. Po se ku ka vajtur, se ku ka ikur tash unë jam në dilemë. Më kuptove? Edhe thashë të merrja Odetën. Kjo më mbeti. Pra ajo ka qëndruar vetëm një natë në Janinë dhe ka ikur. Po. Por juve s'ju komunikoi asgjë? Asgjë, edhe kjo ma tha një shqiptare që ishte në zyrë. Po. E më tha, keta tha, vajza jote ka ikur tha, edhe nuk e di tha se ku ka vajtur tha. Se dhe ajo atje punon. Ke bërë një denoncim në polici aty në Janinë për të mësuar nga sistemi TIMS a ka dalë nga Greqia? E, këtë desha të pyesja unë. Duhet të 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 vejnë në ato ku që kur ikën me autobus. Po, e qartë, janë E merret pasaporta, ku ashtu edhe shkruhet, më kuptove? E, e di shumë mirë, këtë po të them dhe unë, ti ke bërë një denoncim në polici aty në Janinë? Jo, nuk kam bërë. Duhet ta bësh patjetër një denoncim në polici për të mësuar nëse vajza jote, Marilda, ka dalë nga territori i Greqisë apo ndodhet aty. Por e dashur Eriketa dua të pyes, momentin që ajo ka ikur, ka pasur lekë me vete? Nuk e di tashi për momentin se ajo ka punuar atje. Nuk e di, mund të kishte një 200 a 300 euro, a 500, a nuk e di. Unë mendja ime më shkon. Se ndoshta mund të jetë kthyer në Gjermani prap atje ku ka qenë. Nuk e di. Në çfarë vendi të Gjermanisë ka jetuar vajza? Nuk e s'e di vetë me thënë. Por numri i telefonit të saj është i fikur? Është i fikur. Ti e ke telefonuar dhe rezulton i fikur. Në WhatsApp, në Messenger, nuk u vete fare. Por me motrën e saj me babain asgjë nuk ka komunikuar? Vajza u kthye pardje, se punonte në Janinë në Himarë, Vajza e ishte dytë. në dyqan, në një dyqan shitje. Pardje u kthye nga sezoni, domethënë i turistëve. E qartë. Edhe vizitova fëmijët, i thashë do ta nxjerr me Odeta, i thashë, kjo më ka ngelur mami, i thashë. Nxirre mami, i thashë. Dhe mua sinqerisht më vjen shumë keq, por ë vajza tjetër si quhet? Eglantina. Por me Eglantinën ajo nuk ka folur fare? Fare, fare, fare. I ka bllokuar në Facebook, në Messenger, në të tëra i ka bllokuar. Por çfarë dyshon ti Eriketa? Se më mirë se ty nuk e njeh askush vajzën. Tash unë prandaj të mora aty thash më jep një një udhë, një udhë si ku, ku të kaloj, më kuptove? E të kuptoj, ne do ta bëjmë publike rastin e vajzës tënde, gjithnjë me shpresën që ajo mund të na ndjeki dhe mund të reagojë, por gjithë meraku më i madh është që ajo paska probleme të shëndetit mendor. Bravos. Do të thotë depresion, nuk e dim, diagnozën. Depresion. Dhe nuk e dim se si është situata e saj, ajo mund të jetë kthyer sërish në Gjermani, atje ku ka jetuar më përpara, dhe ndoshta ka fikur telefonin, ju ka bllokuar ju nëpër rrjete sociale dhe s'do të ketë komunikim me ju. Prandaj po them, si do bëjmë tash Odeta, thojna asnjë shpjegim, se kam tërë si javë vetëm qaj të për tërë nga kurba. Unë e di si po e gdhys këtu ja. Të besoj. E kam të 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 me qenë sigure, e kam të këtu më vësha kurba. Po pa, Odeta, Jo, jo, të mirëkuptoj, Eriketa. Është fëmijë që është larguar, mbi të gjitha ka dhe probleme, meraku jot si nënë, se ndoshta mund t'i ndodhi diçka, është e kuptueshme gjithë kjo situatë. Por meraku jot Unë nuk e shqetësoj, vetëm të jetë mirë, vetëm të marrë një lajm që ndodhet cila vend, nuk e shqetësoj për atë Zot që është lart. Por kështu ka qenë gjithmonë Marilda? Jo, vajzën e kam pasur shumë të mirë, shumë të mirë. Nuk e di, po këtë kohën e fundit ishte një e larguar shumë. Ajo ndryshoi momentin kur i publikuan fotot në internet apo diçka i ka ndodhur në jetë që mori këtë kthesën E themi fatkeqësisht. Nuk e di tashi, ajo që në Turqi që ku ishim neve 10 vjet, të ishim si familje 10 vjet në Turqi. A keni jetuar në Turqi? E, oh, më fal. Kemi jetuar në Turqi. Po. Edhe një farë kohe, rrinte e mbyllur në dhomë ajo. Sa vjeç ka qenë kur filloi të shfaqte këto probleme? Nuk e mbaj mend drejt me thënë tashi. Ka qenë nja 22, 23 vjet, 24, një gjë e këtillë. Kur shfaqi këto probleme, po? Po. Por në atë kohë kur ajo i shfaqi këto probleme që donte të rrinte e mbyllur në dhomë, nuk fliste me njeri, nuk donte të shoqërohej me njeri, i kishte ndodhur diçka në Turqi, në dijeninë tuaj? Absolutisht asgjë. Absolutisht. Po në atë kohë ju e keni çuar te psikologu tek mjeku? Unë i kisha marrë nja dy ilaçe me pika, më thanë se unë desha t'i pija në sy, t'ia hidhja në bukë ose në ushqim jo të nxehtë. Po. Po jo, nuk nuk hante as nga mua, gatuante vetë, bënte vetë dhe nuk e jepja dot. Për të qetësuar, më kuptove? Por pse, ajo e kuptoi që ti po i jepi ilaçe fshehtas? E kuptoi që vajta në doktore isha unë dhe kuptoi. Riketa, ajo mund të ketë pasur nevojë për një psikologe, gjë të cilën Atë thashë edhe unë. duhet ta kishe çuar që në atë kohë kur ishe në Turqi dhe vajza i shfaqi këto probleme, të shkonte në një psikologe për ta kaluar atë situatë të vështirë që ajo ka pasur se. Nuk dihet çfarë mund t'i ketë ndodhur. Ju nuk jeni në dijeni. Por nuk jam në dijeni fare. Por gjatë kohës që qëndruat në Turqi, ajo filloi të përkeqësohej apo le të themi situata ishte njëlloj me shëndetin e saj mendor? Situata ishte mirë në, domethënë se çupa nuk më kishte ndonjë ngarkesë shumë fizikisht ose domethënë më kuptove. Po. Ishte mirë. Po kur vajta në këtë kohë që vajta siç të thashë, vajta në Shqipëri, që më lajmëroi burri, Ai ishte shumë e rënduar, nuk e di. Por me askënd nuk është hapur që të flasi, as me motrën e saj, as... Një vajzë e mbyllur ishte. E dashur Eriketa, por si e latë vetëm vajzën kur e dini që ajo kishte këto probleme? E po thashë unë siç më tha më do rri të punoj. Po thashë unë nuk do largoheshe, më kuptove, në këtë synim. Kur ajo ishte në Gjermani, ju merrte në telefon? Më merrte, më merrte, mua nuk rrinte pa marrë në telefon. Të kishte shfaqur ndonjë shqetësim? Shqetësim nuk kishte shfaqur, vetëm këtë kohën e fundit më shfaqi këtë shqetësimin. E fotove? E. Por në Gjermani, ajo me kë jetonte? Kishte ndonjë shoqe, ndonjë të afërm? Me asnjeri nuk punonte atje. Vetëm me një ishin ca domethënë gjermanë shqiptarë. Po, shqiptarë. Shqiptarë që jetonin në Gjermani. Po, kështu siç më tha, më shumë. Se është e rëndësishme që ti të dije qytetin ku ka jetuar, këta shqiptarët nëse i njeh që t'i gjenim dhe t'i pyesnim. Nuk hapeshe, nuk hapeshe Odeta ajo. Nuk hapeshe, ishte njeri i mbyllur. Në vetvete. Në vetvete. Ti si nënë çfarë dyshon? Unë tashi dua, tashi po patem atë më të mundësinë. Ka kaluar, domethënë në do, nga dogana në Shqipëri apo në Gjermani, ka kaluar apo është akoma në, në Greqi. Këtë dua. Pse, ti dyshon se ndoshta mund të ketë ardhur dhe në Shqipëri? Nuk e di. Mendja ime shkon. E dashur Eriketa, kur ti vajzën e more në Greqi, momentin e fundit që u ndave, çfarë bisede bëre ti me atë? Ajo më tha kështu, mos u shqetëso se unë jam mirë, tha. Të shikojmë pastaj si do veprojmë. Tashi unë thash, ça do bëj, do bëj kjo tashi? Më kuptove? Po prapë i dha me zyrën unë, ja shpjegova zyrës, Ik pa merak më tha zyra. Por pse nuk e mbajte vajzën aty ku jetoje ti, por e le që të shkonte në një vend tjetër? Po këtu nuk lejohet, domethënë dy veta të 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 po ku punoj unë. A ti punon në një shtëpi, kujdesesh për ndonjë person? Kujdesem për një plakë, për një jaja. Plak, po, një të moshuar. E dashur Eriketa, nëse vajza do të dëgjonte, ke një mesazh që do t'i t'i përçosh ditën e sotme? Tash unë vetëm kaq desha të desha të lutem shumë, të vetëm të më lajmërojë ku ndodhet. Vetëm kaq, të më thotë që jam mirë. Nuk e shqetësoj më shumë. Më kuptove? Por ajo ka ndonjë hatërmbetje që të ka bllokuar ty në telefon apo për shkak të problemeve që ka me shëndetin mendor ju ka bllokuar? Telefoni i saj ma më del i fikur Odeta. Më kuptove? E qartë. Se ajo nuk rrinte pa komunikuar me mua. Mirë keq, ajo më shkruante se unë i kisha thënë tërë fëmijëve. Një në ditë më thuaj jam mirë, s'pate kohë një ok. Që të di unë si, si është fëmija. Të tërë fëmijëve, vetëm fëmijëve, motra vëllezërve, Por ata pse i ka bllokuar? Ka ndonjë hatërmbetje, ndoshta ata i kanë folur për të mirë dhe ajo e ka keqkuptuar? Jo, ajo tash në mendje e saj, ajo s'ka vetëm sot, ajo ka mbi 10 muaj që ka bllokuar motra dhe vëllezërve. Që do të thotë situata është goxha e rëndë me shëndetin e saj. Prandaj po them. E dashur Eriketa, dua të bëj dhe një pyetje. Ë, ju keni informacion kë ka patur ajo shok, mik, me kë jetonte kohët e fundit ndonjë person që e ka ndihmuar në Gjermani? Me asnjë. Me në Gjermani, isha lidhur me një zyrë pune, unë me një shoqen time, Po. ajo ish punë në Gjermani. Ti vajzën e ke dërguar vetë në Gjermani nëpërmjet një shoqes tënde. Po, po. Por ajo shoqja jote jeton në Gjermani? Ajo është zyrë pune, është në Gjermani. Por je interesuar ndoshta ka ajo ndonjë informacion? E, e mora në mesazh në WhatsApp dhe më tha që nuk u ndodhet këtu në mua, tha. Dhe kështu ti ke humbur çdo lloj kontakti, nuk di asnjë gjurmë të vajzës tënde. Nuk di asnjë gjurmë. Atëherë Eriketa më lejo të bëj dhe unë një thirrje në këto momente për gjithë teleshikuesit, ata që na ndjekin, në Gjermani ka shumë shqiptarë që jetojnë dhe dikush ndoshta mund ta njohë vajzën tuaj Marieta Daut, një 27 vjeçare nga Korça, dashur miq, që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen përpara dy jave nga Janina e Greqisë, por dyshohet se kjo 27 vjeçare mund të ketë udhëtuar drejt Gjermanisë. Kushdo që ka informacion është i lutur që të na kontaktojë në numrin e telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më shkruani dhe në rrjetet e mia sociale. Nëna e saj Eriketa Daut ndodhet me mua në këtë live dhe po kërkon ndihmë për gjetjen e vajzës. E dashur Eriketa, unë uroj dhe shpresoj që të gjendet vajza juaj. Faleminderit, do të them të goja, mot nëna nuk do të lërë ashtu për Zotin. Për Allahun që është lart, nëna nuk do ta lërë ashtu ja. Vetëm të më gjendet çupa. Ta uroj me zemër që ajo të kthehet sa më shpejt në familje, t'i dëgjosh zërin. Vetëm ta dëgjoj zërin, që jam mirë më thotë. Se me... Meraku juaj është i madh dhe e kuptoj këtë pjesë. Fshi lotët, e kuptoj dhimbjen. Unë dua që të më japësh numrin e vajzës, dua të tentoj ta provoj, ta kontaktoj një herë unë vajzën, ndoshta mund të lidhem me të. Ta shkoj në WhatsApp. Ajo ka numër shqiptar apo numër gjerman? Numrin e saj kishte. Numër shqiptar apo gjerman? Shqiptar. Mirë, ma dërgo dhe po të pres. Eriketa Dauti më vuri në dispozicion një numër telefoni të vajzës së saj Marieta Daut, një numër Shqipërie, por që unë do e provoj me shpresën që do përgjigjet, do provoj dhe në aplikacionin WhatsApp, kështu që uroj që ky numër që do kontaktoj tani të më përgjigjet. Nuk ka fare sinjal dhe kjo të jep përshtypjen që është jashtë territorit të Shqipërisë pasi nuk shkon asnjë thirrje. Do provoj aplikacionet WhatsApp, Viber, por me sa shikoj tek dritarja ku po provoj, numri që më ka vënë në dispozicion nëna e 27 vjeçares nuk ka asnjë aplikacion Fatkeqësisht, as në Viber, as në WhatsApp dhe numri nuk bie fare zilja thirrja, ndoshta ajo mund të jetë larguar drejt shtetit gjerman. Do e marr zonjën Eriketa, e cila është duke më pritur, do hap dritaren dhe do e ftoj sërisht. E dashur Eriketa, unë tentova numrin e telefonit që më vure në dispozicion të vajzës të Marietës, e provova, por ai numër nuk ekzistonte, nuk shkonte fare thirrja në Shqipëri, që të jep përshtypjen që ajo është jashtë territorit të Shqipërisë, por edhe nëpërmjet aplikacioneve WhatsApp, Viber, ai numër nuk ishte fare. Që do thotë ajo e ka fshirë dhe WhatsAppin dhe Viberin, ndoshta nuk e përdor më si atë numër dhe mund të ketë marrë një numër të ri, një numër tjetër. Nuk e di, drejt me thënë. Ma vjen shumë keq, sinqerisht, urojmë që ajo të jetë mirë mbi të gjitha. Largimi i saj në mënyrë të pavetëdijshme për shkak të problemeve që ka pasur, mund të jetë kthyer në Gjermani, te vendi ku ka jetuar, nuk e dim, uroj që të jetë mirë, uroj që të marrim lajme dhe informacione dhe do mbetemi të dyja së bashku në kontakt. Uroj që ta dëgjosh zërin e vajzës sa më shpejt. Oh, Odeta, nuk e di nëna s'ka problem nëna me, me dhomë. Nuk do ta lë nëna ashtu për Zotin që është lart. Vetëm të dëgjoj zërin, asgjë më shumë Odeta. Unë rri këtu, por nuk e di, vetëm sa të mbaroj tremujoshin. Edhe një javë kam, më do iki. Por unë kuptove. Unë të këshilloj që edhe bashkëshorti në Korçë apo vajza të bëjnë një denoncim në policinë e Korçës për largimin dhe humbjen e kontakteve. Do t'i lajmëroj unë. Prandaj thashë komunikoj një me ty në fillim. Edhe pastaj do më jepje ti ndonjë udhëzim të drejtohesh te burri ose vajza. Ne sot e bëmë publike në këtë live historinë, uroj që të marrim informacione, dikush të na telefonojë për të na ndihmuar për të gjetur vendndodhjen e vajzës tuaj, por edhe ju duhet të bëni denoncimin. E dashur Eriketa, ti bëje denoncimin aty në Janinë ku je, se vajza gjurmët nga Janina i ka humbur, ndërsa bashkëshorti të bëjë një denoncim edhe në policinë e Korçës, se ndoshta ajo mund të jetë rikthyer në Shqipëri. Ka ikur nga Janina, është rikthyer në Shqipëri, ka hyrë në territorin e Shqipërisë, apo është larguar për në Gjermani ku ka jetuar. Kjo nuk dihet. Kisha një Kisha një mendim. Sikur të kur të kaloja në doganë të pyesnin a ti ka kaluar vajza? Jo, aty në doganë nuk të jep askush përgjigje. Ti duhet ta bësh denoncimin në polici në Janinë dhe policia e Janinës do të kthejë përgjigje nëpërmjet sistemit TIMS nëse vajza ka dalë nga territori i Greqisë dhe ku ka shkuar. Ka hyrë në territorin e Shqipërisë apo ka vazhduar rrugën për të ikur në një shtet tjetër dhe për të vazhduar në Gjermani. Kështu që në kufi askush nuk të jep përgjigje, duhet ta bësh aty në komisariat aty në Janinë. Duhet ta bëj në Janinë. Po ata do më kthejnë përgjigje? Po, pa dyshim që policia do të kthejë një përgjigje. Ndërkohë që denoncim tjetër e bën dhe bashkëshorti në Korçë për të mësuar nga policia e Korçës nëse vajza ka hyrë në territorin e Shqipërisë. Okej, do t'i bëj unë këto. Do mbetemi në kontakt dhe uroj që të gjendet vajza sa më shpejt. Uroj shëndet e gjithë të mirat më kesh të keqe nëna dhe mbretëreshë m'u bëfsh. Të falenderoj Eriketa, të falenderoj. Shëndet e gjithë të mirat vetëm të lutem po pate mundësi të më ndihmosh nënën. Uroj, uroj të kem një lajm, një informacion dhe do të njoftoj menjëherë për çdo informacion që do vijë për vajzën. Faleminderit Odeta, isha kënaqësi që po lidhem me ty. Të falenderoj Eriketa, të përshëndes nga Tirana. Shëndet e gjithë të mirat më paç. Mirupafshim. Mirë të dashur miq, e dëgjuam historinë e kësaj nëne e cila kërkoi ndihmë për gjetjen e vajzës, për vajzën e saj Marieta Daut, 27 vjeçarja që është larguar nga banesa përpara dy jave. Kushdo që ka informacion është i lutur të më kontaktojë, pasi është e rëndësishme që këtë 27 vjeçare që mund të ketë probleme të theksuara me shëndetin e saj mendor, gjendja e saj mund të jetë rënduar, ta rikthejmë sa më shpejt pranë familjes dhe uroj që nëna e saj të bashkohet, t'i dëgjojë zërin të bijës. Do vazhdojmë të qëndrojmë sërish bashkë live dhe në këto momente do të zhvendosemi në Kukës. Unë do të hap dritaren për kryeplakun e fshatin Bardhoc të Kukësit, zotin Islam Laci, i cili do na tregojë sot një ngjarje të rëndë në kohën e luftës së Kosovës 1999, se si një e moshuar nga Kosova, është varrosur në këtë fshat dhe është një varr pa emër. Kështu që hap dritaren dhe e ftoj menjëherë zotin Islam. I dashur Islam, përshëndetje. Përshëndetje. Në fakt më ke telefonuar dhe më ke dhënë një informacion që unë dua ta dëgjoj sot për një të moshuar që është nga Kosova dhe është varrosur në Kukës. Mund të ma tregosh këtë histori? Po, Në vitin 99, në kohën e luftës, unë në fshat kam qenë kryeplak. A, keni qenë? Kryeplak i, kryeplak i fshatit Bardhoc. Po. A, në këtë moment kam krye edhe ujësjellësin, që i furnizosha me ujë, me pompë. Kisha dy detyrat, edhe ujin e pijshëm, edhe kryeplakun. I fshatit kujt në Kukës? Bardhoc, Kukës, Bardhoc. Bardhoc. Po. Po. Pas Morinit me i fjalë, kur të bësh me shku në Kosovë, 2 kilometra larg Morinit, Bardhoci. E qartë. Po. Në këtë moment, ne kishim hallin që me strehue dhe i regjistrojsha se para se me plas kjo lufta ne na patën thanë se do vinë malit, do organizojnë, nese dhe në këtë moment ne ishna duke u interesu për mi strehue se majti edhe kohë e keqe. Që tashti vin një traktor zeto që i themi ne shqip aty me familje me drasa që ashtu edhe kishte familjen e vet edhe më kërkojnë mu Po. Kish thanë kush është kryeplak i këtij thot filani islami edhe më thot thot kemi thot një të vdekur thot plak thot gjinisë femërore thot kemi këtu thot dhe na kanë dhanë serbët shkirtët na kanë dhanë nga Drenica Skënderajt na kanë dhanë Ne nuk e njohim, thotë, a do kesh mundësi, thotë, që ta varrosni, thotë, ju, thotë. Pra, Unë... që ta kuptoj qartë, në Po. 1999-ën pjesa më e madhe e shqiptarëve të Kosovës erdhën në Kukës, sigurisht. I, u futshin Morinë, prej Morini s'kishin mo, erdhën e u mush Bardhoci, se Fshati Morini juaj. masanej është Bardhoci, po. Fshati juaj. Dhe një zetor Po. me kosovar gjatë rrugës kanë. Sërbët ju kanë dhënë një të moshuar të vdekur. Kështu, po, po. Ata e kanë marrë me vete dhe e kanë sjellë në Shqipëri. I, i kanë thënë sërbët, ik e nxjerrja në Shqipëri. Po. Dhe në këtë moment thot, i thash unë, si e ka emrin, nga vini, ne nuk e njohim, thot. Ne kemi ha, familjen tonë këtu, na e kanë dhënë të detyrueshëm merrja e çonja në Shqipëri, këtë kufomën. Na e kanë vendos në Zetor, traktor që i thishin kosovar, na e kanë vendos dhe nuk e njohim na. I Drenicës, Skënderaj tha, e na e kanë dhënë sërbët na e kanë dhënë. Në këtë moment unë nga që isha i zënë, i thash do e lënë te xhamia se kishim xhaminë atje. Në këtë moment kemi pa edhe hoxhë një të Arabisë, Avdullah, Po. Edhe i thash, ma e thash te sa të rregulloj tha do familje dhe do e varrosim. Ato e lanë aty, pa identitet se kush, a prej cilit fshat, a se nuk dishin gjo. Në këtë rast kishim edhe anëtar të pleqërisë unë, edhe caktoj një të ndjerë që ka vdekë edhe ai është tashti Selim Gërmizi. Po. Edhe i tham Selim, do organizojmë që këtë ta varrosim. Tha po. Në atë kohë nuk kishim telefona na. Dola në rrugë dhe kam kap policinë e Kukësit që lëvizke rrugës, policia, po ishte që ishin të dalë kosovarë. Edhe i tham unë, tham, kështu, kështu, kështu. Më tha policia që ka shenja dhune, nuk kishte shenja dhune. Ishte komplet me fjalë, ishte 85-at, nuk ishte e shnosh shumë, shenja dhune thash nuk ka. Atëherë tha mund ta varrosni. Policia na tha mund ta varrosni. Po. Dhe e kemi varros në bazë të zakoneve që e kemi me hoxhë, me e, qefe e mshtjellë me i fjalë, e kemi varros, po nuk e dim se si e kishte emrin dhe i cilit fshat është kjo plaka. Plak, 85 ai kishte. Një plak e dobët dhe e kam parasysh si si që tashti. Me një fjalë, nuk ishte e shnoshtë se këto kosovarët janë të shnoshta, po një e dobët, një hallkeqe kishte. Në këtë moment, kur e kemi mshtjellë, i ndjeri Selim që ashtu, i thash pa kontrolloj, pe thash a mos ka naj gjo, edhe në qafë, kishte pa qesën, edhe kishte pa 50 marka, edhe çelësin e shtëpisë, një çelësin e derës jashtme dhe dy çelësa. Kishte pas të varë në qafë mrena. E dhimbshme. Ati. Dhe e kemi varros, këto i kam majt unë deri në 2005, në 2010 i kam majt çelësat, nuk u interesu kush, unë e di se unë jetoj këtu në Durrës, tash të shkam i ka vajzja, ë, mund t'i kem në fshat unë këto çelësat e kësaj. Çelësat e shtëpisë, dy çelësa kishte pas, edhe 50 marka. Këto 50 kam marrë langje, e, marka se ishte marka atëherë, edhe ju kam e, ja u kam dhënë këtij që e kemi varros. Dhe e ndjera, kjo plak nga Po. Kosova, pa emër, pa mbiemër, është varrosur në fshatin tuaj. Po. Dhe nuk është interesuar dikush. Në muajin maj që tashti, se kam vajzën të martuar në Kërnicë, llaf mas llafi, edhe kanë thënë që po, ka tregu vajza ime se është e martuar atje, ka tregu edhe ka dalë një fare fys. Po nuk u interesu edhe ajo se me ardh. Por është një varr pa emër aty në Kukës, Po, në Bardhoc. në Bardhoc të të Kukësit. Po, po, pa emër, pa, pa gjë fare. Nuk është interesuar kush për të. Nëse do gjejmë një familje, ju e dini se ku është varri? Po, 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 po. Sepse Po. që nga një histori e trishtë dhe një e moshuar që ndoshta nuk mund të ketë familje apo në kohën e luftës mund ta ketë humbur gjithë familjen, është varrosur aty në Kukës dhe askush nuk, nuk është interesuar që nga 1999-a, që kanë kaluar shumë vite. Po, kështu është e vërteta. Po. Ë, Zoti Islam, unë sinqerisht të falenderoj që na i përcolle këtë informacion, ë, sepse Nuk kam ditë adresë, nuk disha se ku ta ankosha. Nuk disha se ku ta ashtu, nuk veç çuni ku tha është në Tiranë kështu, kështu edhe ka thirr çuni masana. a, Izdori, Izdori është djali juaj. Po, Isidori. Isidori. Po, Isidori na ka telefonuar. Të falenderoj Po. Islam sepse duke e bërë publike me shpresën që mund t'i gjejmë familjen dhe ndoshta dhe ata e dinë të vdekur që në kohën e luftës, por nuk e dinë që nëna e tyre prehet në në, në një fshat të Kukësit. Jo, kjo me shku në Kërnicë, në në Klinë. Të Kosovës. Dhe duke pyet si ai ka thënë me fjalë që nëna jeme ka hu dhe nuk është dhe e di familjen se ku se kush është ajo familje, duke pyet vajzën dhe mundna me e gjet. Do zoti, do zoti e i gjejnë fëmijët e asaj plake që ata ta treqin trupin dhe ajo të prehet në në vendlindjen e saj. Po. Kështu që Unë si jam jetoj këtu në Durrës, te shkami Kavajës. Për çdo sen jam I gatshëm. i disponueshëm që të shkoj dhe të jap informacion dhe ta gjejmë se ku është. Të falenderoj nga zemra, numrin tuaj e kam, do mbetemi në Po. kontakt dhe sinqerisht faleminderit që na i përcolle këtë histori të dhimbshme sepse duhet identifikuar dhe të gjejmë familjen. Kështu që sinqerisht faleminderit. Shëndet. E dëgjuam dhe këtë ngjarje të rëndë të një të moshuare shqiptare nga Kosova, diku mosha 85 vjeç në vitin 1999, sepse ka kaluar shumë vite, që ushtria serbe ia ka dhënë disa shqiptarëve kufomën që ata ta çonin në Shqipëri. U varros në fshatin Bardhoc të Kukësit, një varr pa emër dhe sot ish kryeplaku i këtij fshati na i tregoi këtë histori me shpresën që dikush nga familja e saj, nga Drenica, nga Skënderaj e Drenicës, mund të na dëgjojë dhe ata mund ta kërkojnë, por ndoshta e dinë të vdekur dhe nuk e dinë se ku është varrosur, mund të më telefonojnë. Kaq të dhëna kishim për këtë histori, uroj dhe shpresoj të identifikohet ajo e moshuar që prehet në Kukës dhe uroj dhe shpresoj që të gjendet familja e saj. Mirë, ju falenderoj dhe ju miq që qëndruat me mua deri në fund të këtij live-i. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në videot e mia, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite live ora 10 jam me këto histori shqiptare, histori reale, histori të dhimbshme. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.